Ja ku jemi në këtë herë sërish dashurmi, siç edhe paralajmëruam, kemi edhe të ftuarin ton për sot në studio, me të cilin do të diskutojmë për atë që është më e zëshme kohëve të fundit, të drejtat e njeriut, të drejtat ligjore që i takojnë një personi, dhe të gjithë ata që ndoshta nuk kanë informacione aq sa duhet mbi këtë, do të informohen sot përmes mysafirit ton, Premtim Isenit, që na ka ardhur nga Kumanova, është një jurist i ri, diplomuar, mirëpo që ka begi për voj. Mirë mëngjesi, mirë se në erdhët. Mirë mëngjesi dhe faleminderit për ftesën. Knasia është e jona që nga Kumanova në keni ardhur këto. Gjithmonë kur kam mysafir prej Kumanove, e potencoj se kam shumë mysafir nga Kumanova që definitivisht nuk na refuzojnë asnjëherë dhe i kemi prezente edhe në kohë, pavarësisht që janë shumë larg. Ata që i kemi më afër, gjithmonë na vënohen në studio. Nuk di pse është kjo. Nuk e di, ndoshta për arsye se rajonin prej ku vimi dhe na Kumanova dhe rrethin, do shta jemi rrit në një periud ku kemi vullnet të qelikt për mi përmisu gjonat në aspekt pozitiv çdo herë. Po, dhe kemi edhe mjaft kolegë nga atje, cilët definitivisht janë zot në punën që bëjnë. Na trego pak për vete, pse ke vendosur të merresh me këtë profesion juridiku? Është pak interesant fakti, ndoshta edhe është bërë edhe e tepër të kthehemi prapë në gjatë periudhës së konfliktit 2001, ku vi nga i rajon në cilët personalisht e kam përjetu dhe e kam vujt si burim të drejtësi selektive, ndoshta çdo herë ka qenë ai rajon dhe ajo pjesë, jo vetëm 2001-shi, por edhe më herët, për kryesisht konflikti viti 2001 është baza. Për shkak që unë fillimi i konfliktit të vitit 2001, mua personalisht më ndërpreu edhe shkollën fillore. Unë nuk munda ta mbaroj shkollën fillore në kohë, për shkak të fillimit të konfliktit dhe na ngeli në gjysmë. Atë kohë isha në klasë të 8. Dhe pas përmisimit situatës e mbarum ashtu si e mbarum me një te kalim kështu më blanko. Mund ta marrim me mend. Pastaj filloi përsëri periudha e shkollës së mesme ku neve u detyruam të dy vitet e para të mbarojmë në një ambient, nëse mund ta quajmë, kushte për të vijuar mësimi me një fshat ku dy vitet e para nuk keshim as rrym dhe e kryton vetëm në mëngjes deri të mos bie terri që të mund të zhvillohet mësimi. Edhe aty ishte ai frymëzimi i parë ku unë dhe gjenerata ime me cilët e përjetuam drejt për drejt mbi kurrizin tonë këtë çështje që na kaliti dhe na pjeku për në të ardhmen të jemi pak më vigjilent për stopimin e kësaj drejtësie selektive, për cilën flitet shumë, sidomos në Republikën e Maqedonisë, mirë po janë të pak të që e kanë përjetu drejt për drejt në kurriz të vetë. Dhe kjo ishte ajo arsye kryesore, që pse neve pas shkollës së mesme, vendosëm që të him në rrugën e drejtësisë. Dhe një rrugë e cila ju kanë ndihmuar dhe keni kuptuar shumë gjëra, besoj, në rrugëtimin tuaj, gjatë studimit tuaj, po edhe në aspektin profesional të punës, në veprime sipër. Pa tjetër, sepse duke ardhë nga një rreth i tillë dhe nga një bagazh i tillë, pastaj do t'jesh edhe më i ndjeshëm ndaj punës cilën do ta bësh në të ardhmen, sepse e kupton më mirë se çdo kush se çka do të thotë drejtësi dhe drejtësi selektive. Dhe kjo na ka ndihmuar shumë që çka do të thotë drejtësi dhe drejtësi selektive për të gjithë ata që janë duke na ndjekur? Drejtësi selektive është ajo e cilët shumë herë të pengon, sepse i përket një komësie, një besimi fetar, apo në këtë rast rrethin nga ku vi unë, ku manohë dhe rrethin, ka qenë 15 vitet e fundit vendin ka ku vjen. Në thonë, ka qenë izolum në çdo aspekt, në punësim, në shkollim, në bursa, në për vetë faktin se vjen nga i rreth, dhe ajo në një farë mënyre ka qenë një hakmarrje ndaj të kaluarës Kumanovës dhe me goxha vështërsi jemi përballu me këtë çështje. Jeni përballu, po që e keni te kalushur tash. Pa tjetër, se ajo vështërsit ka të edhe anën negative, duke dash të dopsoj, të forcon dhe njëherë më shumë dhe shumë të bën me vullnet të qelikt për sërisë dhe njëherë. Shumë e vërtet kjo që e tha, të gjithmonë vështërsit dhe njerëzit të cilët ndoshta kalin vështërsi më të mdhanjit, janë më të fuqishëm dhe arin më tepër se sa edhe mund ta marrësh me mend. Dhe këtu sot jemi të flasim pikërisht për të drejtat e njeriut.
Më intereson fillimisht cilat janë ato të drejta që ju takojnë dhe sa qytetarët janë të informuar për ato të drejta? Sa kërkojnë drejtësi? Tani, para se të hinte pyetja juaj konkrete, është ta cekish shkurtimisht në pikat shkurta se si lindi ideja për lirit dhe drejtat e njeriut. Kjo ide buron pas luftës e dytë botërore, me thonë duke u nisën nga tmerët të cilat përjetoi globin pas gjatë luftës e dytë botërore, gjenocidet të cilat u zhvilluan, si etnike, fetare, racore dhe kështu me radhë, një grupi njerëzve në atë kohë elite intelektuale e globit vendosën që të krijojnë deklaratën universale për të drejtat e njeriut, e cila pastaj u miratua nga Asambleja Përgjithshme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Asambleja e Kombeve të Bashkuara, në dhjetor të vitit 48. Pas kësaj vinë deklarata universale deklaratat evropiane për të drejtat dhe lirit e njeriut të viteve 50 dhe pastaj vinë këto të drejta në pjesë e përbërse e kushtetutës kombëtare të vendeve përkatëse, të cilët fermosën deklaratën e tillë dhe vazhdoi përpunimi dhe përmisimi i tyre edhe në vitet në vazhdim në bazë të traktateve ndërkombëtare dhe kështu me radhë dhe vazhdon sot e kësaj dite. Lirit dhe drejtat e njëriut në Republikën e Macedonisë, dhe më thonë, fillojnë nga kapitulli i dytë, konkretisht nga neni 9 i kushtetutës e Republikës e Macedonisë dhe fillojnë nga ajo cilët se çdo njëri është i barabart para kushtetutës dhe ligjeve, çdo qytetar i Republikës e Macedonisë pa marrë parasysht prejardhjen e ti, përkatësinë nacionale, pozitën shoqërore, besimin fetar e kështu me radhë. Këto janë ato themelet. Pastaj kemi liria të menduarit, liria shprejes, për këto duhet të kemi parasisht të mos keqë përdorët liria të menduarit dhe shpi mos të kaloj në shpifje, sepse pastaj sankcionohet me norma konkrete, liria e besimit, privatësia është e pacënueshme, e drejta për të lëvizur në gjithë teritorin e Macedonisë dhe për të zgjedhë vendbanimin tëndë, e cila tek neve nuk është edhe që garantume për shkak se jo çdo kush mund të jetoj aty kudo, sepse kemi akoma divergjentat e theksuara në mes të nacionaliteteve në vend, e një sër çështje tjera të drejtat e zhvillimit ekonomik të barabartë e kështu me radhë. Gjitha këto ligje që sapo i përmendët, sa i din qytetarët dhe se janë të informuar me të drejtat që ju takojnë? Apo ndoshta mendojnë se pse unë jam i kësaj përkatësie etnike, apo i këti besimi, nuk kam të drejta? Në gjerë mos njohurit adekuate, se ku fillon dhe ku mbarojnë lirit dhe drejtat individuale dhe lirit dhe drejtat e njëriut të kalohet në paragjykime. Këto paragjykime janë të theksuara goxha në shtetin tonë, ndoshta për faktin se njerëzit pak kohët e fundit edhe pak lexojnë, edhe nëse i din sipërfaqësisht, shumë në njohuri periferike për drejtat e caktuara dhe jo për të gjitha konkretisht, për shkak të mos informimit, mos organizimit të qytetarëve në organizata jo qeveritare, mos qasjes së tyre aktive në jetën e përditshme, kjo i bën që jo mjaftueshëm të kenë njohuri për lirit dhe drejtat e tyre personale. Mirë po, tani janë edhe rrjetet sociale dhe në fakt kemi Google dhe kemi gjithçka ku mund të lexohen ato të drejta në rast se nuk mund të lexohet në libër. A janë të drejtat ligjore të një njeriu të vendosura në ndonjë faqe të internetit ku nëse dëshirojnë qytetarët të kyçin, të shohin, të lexojnë, ta dinë veten se deri ku mundet? Rrjetet sociale është fakt që sot e bëjnë punën e tyre, mirë po duhet kemi parasysh se akoma në Republikën e Maqedonisë nuk kemi ndonjë ligj konkret, e cila ushtron një lloj kontrole pozitiv mbi portalet, mbi websajtet, për të parë se ato që shkruan janë burimore, apo mund të jenë edhe të keqpërdorura. Prandaj, nëse bazohemi në këtë fakt, mund të edhe të keq informohen, pra burim më i saktë është leximi konkret,
ku dihet të drejtohet burimi një juristi. Ose ti drejtohen juristi, të konsultohen me jurist, me zyrat e juristëve, ose dhe në webfaqet që janë zyrtare, si që kemi webfaqen e Kuvendit Republikës e Maqedonisë, ku mund t'i lexojnë edhe në gjuhën Shqipe. Duke fillon nga kushtetuta dhe me radhë, këto janë burime më sakta. Të tjerat, derisa nuk ka kontrol, mbi to mund të jenë edhe të keq përdorura, edhe të keq informuara, sepse dim se ai mjetet sociale sot janë shëndruar edhe në lloj biznesi, kështu që përderisa nuk ka një kontrol të mirë fillt, është ndoshta jo edhe e hishme të bazohen vetëm aty. Mund të jetë edhe jo e sakt. Keni pasur ndonjë ankesë nga ndonjë qytetar dhe cili është ndoshta ai rasti më ekstrem apo më interesant diçka që ka ardhur deri te kjo me ndonjë ankesë dhe si ka qenë metoda për ta ndihmuar të njëjtin? Raste të tilla ka. Po kthehem prapë nga rajoni ku vi, që jemi karakteristik ndoshta edhe nga numri i njerëzve të cilët nuk zojnë edhe shtetësin akoma. Është e drejtë elementare e njerëzve. Do shta janë generata e dytë ose e tretë e lindur në Maqedoni dhe akoma nuk gëzojnë të drejtën e shtetësisë. Nuk figurojnë askund. Janë të diskriminuar skajshmërisht. Dhe ato kur të drejtohen për me të kërku një informacioni jonë të cilët do t'ja japim ati nuk vlen asgjë, sepse nuk i ndihmon asgjë, sepse gjitha përpjekjet 50 vjeçare familjarve, për të pajisër me dokumentacion, në fund kthehen me një spjegim nga zyrtarë shtetëror me atë që je i rrezikshëm për shtetin. Dhe këtu mbaron e gjithë spjegimi nga ana institucionet. Dhe këtu mbyllën gjitha rrugët për t'i ndihmuar. Sepse nuk kërkohet asgjë konkrete, mirë pa është vetëm një fjali, jeni i rrezikshëm për sigurinë e Republikës së Maqedonisë dhe këtu mbaron çdo gjë. Dhe në këtë rast, si jurist, si profesionist, si çka do të thush që të jesh, nuk mund t'i ndihmosh. Sepse pastaj këtu kaloj në përzierje të politikës, të paragjykimeve dhe shumë çështjeve të tjera. Këto janë ato thelbet në cilët haset vështërsia më konkrete dhe vështërsit të tjera ka. Pse i quajnë të rrezikshëm për shtetin? Atë e di vetëm organit të cilën e lëshon atë dhe generata skedim, e dytë, e tretë që vinë, të reja? Kemi edhe generatën e tretë e cila akoma e merë po të njëjtën përgjigje. Më dhe kje e ka kry shkollon, është i lindur, ka kry shkollon filore, ka studimet ka mbaru, mirë po është i papajisur me atë, që ajo nën kupton automatikisht nuk ka të drejtë të punës, nuk ka të drejtë sigurimit shëndetësor dhe kështu me atë. A është ndërmarrë diçka ndoshta nga ana e kompetentëve që u takon për të zgjedhur këtë çështje? Kjo çështje është goxha e thellë edhe e gjatë me periudhën në Republikën e Maqedonisë. Mirë po për fatin tonë të keqë, shumë pak është punuar në këtë drejtim. Nga viti 2001 deri tani kur po flasim është bërë një përmirësim shumë simbolik në këtë drejtim. Mirë po, akoma kemi numër mbi 50.000 të qytetarëve, të cilët nuk kanë shtetësi. Nga rajoni Kumanovës, andej. Rajoni Kumanovës dhe kryesisht rajoni Kumanovës dhe i Shkupit janë me këtë problem hasën, të cilët ndoshta edhe të i kalojnë 50.000. Që është për nivelin e banorëve të Republikës e Maqedonisë është goxha problemi theksum. Mirë po, për këtë i takon edhe politikës që të aktualizoj këtë çështje, sepse në fund-fundit është politik, nuk është profesionizëm, sepse ative nuk jo kërkohet asgjë konkrete, se çka të dëshmojnë ato për ta fituar shtetësinë e Republikës së Maqedonisë, thjesht përgjigja e zakonshme të cilën e marrin është që janë të rrezikshëm për sigurinë shtetërore. Sa janë vetësuar viteve të fundit qytetarët mbi të drejtat ligjore që ju takojnë, nëse bëjmë një krahasim vite më parë dhe tani? Nuk mund të them që nuk ka përmirësim, për shkak që vetë koha po evoluon dhe kemi më shumë media në treg, kemi më shumë mënyra për të informuar dhe lartë poshtë e generatat e reja janë më të vetëdijshme.
për atë që ju takon, do shta edhe shumë her janë më të zëshëm, kur ju cënohet një gjë e tillë. Patjetër. Kemi rastin para 2 viteve ishte Unioni Student, Plenumi Studentëve, e cila bani goxha buj në Republikën e Maqedonisë për cënimin e autonomisë universitare dhe kështu me radhë. Kemi pas disa herë protesta, disa herë grumbullime të njerëzve për dhe një drejtë saktume, dhe në fund fundit patën dhe sukses, pa tjetër që do të ketë sukses, kur argumentohet kërkesa për cilën je nis, e argumentohet dhe i sjell faktet, pa tjetër që në fund do të, ana tjetër do të tërhiqe dhe do të apranoj si të vërtet. Shumë vërtet, gjithmonë duhet paknajsia të shprejet edhe gjithmonë kur je në të drejtë, drejtësia duhet të fitoj mirë, po sa fiton këtu të ne? Është një maksim shqiptare, është edhe ndërkombëtare, për të shqiptarë që përdorë të thënë drejtësia e vënuar nuk do të duhet të jetë drejtësia e mohuar. E vërtet edhe kjo. Sa janë të kënaqur njerëzit në përgjithësi, çfarë mendoni ju me mbrojtjen e tyre që e kanë me ligj? Edhe një... Me mbrojtjen që u ofron ligji, sa janë të kënaqur qytetarët? Tani më varat nga cili këndi i shikojmë gjërat. Nëse kemi të bëjmë me gjykime politike, atëherë as një lapal nuk i beson sistemi të drejtësisë, sepse është instalu një klimë tillë dhe një kulturë tillë, sa që dalin në para gjykime, ndoshta do njerë me të drejtë, ndoshta do njerë pa të drejtë. Mirë po, krize e 2 viteve të fundit, ku nga të ashtë të quajturët bomba u shprehen disa biseda të pakëndshme për një shtetë serios, ku emrimi dhe shkarkimi i prokurorëve dhe gjykatësve bëheshte nga njerëz të shërbimeve, të politikës, që nuk duhet as të përmendin se kush do të emrohet dhe shkarkohet në këto pozita, kjo bëri që shumë qytetarë të si thot atë që e dinin, mendonin, paragjikonin se mund tjetë të tyle vërtetuar. Dhe kjo ndikoj shumë në atë se tash do tjetë shumë vështirë nga ona shtetërore për ta rikthy besimin e qytetarëve në sistemin gjithësor. Dhe qytetarët do të besojnë, mendoj tani, se besojnë në sistemin e drejtësisë për të drejta periferike. Më thonë që nuk janë primare për çështje të rëndësishme, dhe të për çështjet e rëndësishme edhe po të jetë sot gjykata në anën e drejtë, besimi është i vështirë për të arritur. Dhe ajo që është më e dhimbshme është se pikrisht këto 2 vite, kur edhe u demaskua sistemi gjyqësor, nga ana e tyre nuk u ndërmor asnjë iniciativë për ta përmirësuar këtë marsh. Por akoma sot e këtë vazhdohet nga thellimi dhe më tutje shkon edhe duke u thelluar më shumë. Dhe kjo do të besoj që do të ndikoj shumë gjatë për të rikthy prap besimin e qytetarëve në sistemin e drejtësisë. Çfarë mendoni, cilat janë ato masa që duhet sistemi i drejtësisë të ndërmerë në mënyrë që të rikthej besimin e qytetarëve? Një pjesë të tyre caktojnë edhe raportet ndërkombëtare mbi vlerësimin e sistemit të drejtësisë në Maqedoni, ku edhe shumë reforma ju kanë bërë primare, ku nuk mund të ikë, mund të zvarris dhe mund të blej kohë, mirë po jo të anashkaloj dhe të ikë në maksimumin e mundshëm. Organet e drejtësisë duhet, si përmendimin tim, një herë të kërkojnë falje për ato bisedat të cilat. Dhe ato kolege dhe kolegë të cilat u përmenden ati nuk është e hishme dhe etike që të jenë pjese e sistemit dhe e punës së tyre. E dyta ajo që është shumë e rëndësishme për të thotë është se akoma kandidatët të cilët fitojnë të drejtën për prokuror dhe gjykatës të jenë kandidatë të mundshëm në akademinë për prokuror dhe gjykatës akoma vendosen në shtabet partijake. Nuk ka transparent, nuk ka vlerësim adekuat, ke dëshmon nëse e morim 2 muajt ose 3 muajt e fundit, e shojmë se kush është pranuar në listat për kandidat të prokurorë, kush mori licencat për noter, kush mori licencat për avokat, me thonë të shifni se pjesa përbërse e tyre janë pjesë, ose ish pjesë e politikës, ose pjesë aktive e politikës.
dhe kjo në asnjë mënyrë nuk mund të rikthej besimin e qytetarëve në sistem. Të shpresojmë që do të ketë ndoshta ndonjë përmirësim në periudhë të shpejtë mbi këtë. Unë besoj që e gjithë kjo përpjekje për ta penguar këtë gjë mund të jetë blerje kohësh, mirë po jo stopim. Me asnjë mënyrë nuk mund të ndalohet, për shkak që vetë Evropa dhe Ballkani është fut në një rrugë të tranzicionit dhe patjetër këtë tranzicion të kaloj dhe të ndaloj një dit, një gjithë të tilë më së mirë e kemi ditëve të fundit në Republikën e Shqipërisë, e ashtë të quajtë religji vetingut, i cili është bërë në atë mënyrë që shumë prokuror dhe gjyqtar japin dorëheqje para se mu fut në rivlerësim. Kështu që unë besoj që është çështje kohësh kur edhe tek neve do të vijë një rivlerësim i tillë, ku do të ndikojë në përmirësimin e imazhit të sistemit të drejtësisë. Të shpresojmë të gjithë në këtë, ndërsa ankesat e cilat drejtohen, sa i përket të drejtave, kush janë ato më tepër që ankohen në fakt, cilës kombësi apo cilët e besimit? A ka ndonjë shifër apo nuk? Statistika konkrete nuk mund të them, mirë po për të gjykime politike më së shumti të cilët ankohen janë shqiptarët, të cilët ndoshta edhe nga e kaluara e tyre nuk akoma nuk arrin të rikthejnë një besim në sistem të tillë. Duhet mirën shumë faktor parasysh se pse është një mendim i tillë nga ana e komunitetit shqiptar në Maqedoni, ndërsa në aspektin e privimit social, shkollor dhe gjitha këtyre janë më tepër të komunitetit rom, të cilët janë në mëshirë të fatit, e pjesa dërmuese e tyre nuk kanë as shkollim fillor. I shohim për çdo ditë. Dhe në këtë aspekt komuniteti rom është më i diskriminuar, nëse mund ta themi. Ndërsa në aspektin tjetër janë ato të shqiptarët etnik të Republikës së Maqedonisë, të cilët çdo herë akuzojnë shtetin për gjykime politike. Do doja të di nëse do të kishe dashur diçka për fund për shikuesit tan. Unë inkurajoj të gjithë të rinjtë që të jenë më aktiv, të kenë pak respekt për vetë vetën, të kenë pak dinjitet dhe të besojnë në aftësitë e tyre, sepse me punë besoj që ia dalin. Në asnjë mënyrë mos të pranojnë të jenë as vegël e dikuj, as të mos ndjehen qytetarë të dorës dytë, si janë qytetarë të këtij vendi, dhe të luftojnë me gjitha mjetet e mundshme demokratike për ta thyer atë paragjykim se neve duhet të jemi të dorës së dytë dhe dikush tjetër duhet t'i kryej punët tona. Si të mirat, po edhe përgjegjësitë t'i marrin mbi supet e veta se kam besim të plotë që do t'ja dalin. Shumë porosi e mirë kjo, faleminderit shumë për prezencën tënde dhe për gjitha këto informacione që na i dhatë sot në mëngjes. Ishte kënaqësi. Dashur me që një bisedë shumë e mirë, një bisedë mbi ligjin dhe të drejtat që ju takojnë të gjithë ju dhe neve, besoj që keni marrë informacionin e duhur dhe vendin ku mund të drejtoheni nëse nuk keni informacione të sakta mbi të drejtat që na takojnë. Tani ndjekim promo dhe kthehemi pas pak.